بكت عيني. Muslimanët që në kohën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ju qasën diturisë dhe e luftuan pa diturinë, ignorancën, xahilitetin e thellë i cili dominonte në gatishullin arabik, ishte një mjerim i mendësisë njerëzore. Njerëzit ishin të padishëm, i varrosnin fëmijët e tyre për së gjalli. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ishte i vetmuar në shpellën Hira, i erdhi melajka Xhibril dhe i tha: "Ikra, lezo. Lezo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq." كروبي بكت عيني على ذنبي وما لقيت منك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون. فلندريمي تكون الله جل شانه أتى فلندريم غذتم بريتين ديم غفاليك كويم كسفاشا dhe bekimi i Allahu Gjellëshanuhu qohë bitë të dërguajnë tonë të fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Vlezër musliman, do të flasim inshallah bashkarisht në këto minuta në lidhje me diturin. Allahu Gjellëshanuhu thot nun, dhe thot nun pasha lapsin, betohet në lapsin pra, dhe në ata të cilët shkruajnë. Pra betohet në lapsin dhe në ata të cilët shkruajnë. Këtu automatikisht, Allahu Gjellëshanuhu për në tregon për njerëzit të cilët shkruajnë. Pra janë të dedikuar dhe të përkushtuar në diturinë. Por duhet ta dim dhe një gjë tjetër, se gjëja e parë të cilën Allahu Gjellëshanuhu e krijoi ishte lapsi. Muslimanët kur filluan ta mësojnë diturinë, ecën përpara në çdo fushë, në çdo drejtim. Ngadhnyen me sukses në rrugën e Allahut Gjellëshanuhu. Suksese të një pasnjëshme. Pandalim. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ishte i vetmuar në shpellën Hira, i erdhi melajka Xhibril dhe i tha: "Ikra, lezo. Lezo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq." Khalikun kulli shein, Allahu kryusi i çdo gjëje, i cili e pajisi robin e ti me diturit të lartë, i andriti mendjen, e këndeli e bëri për i krijesave të meshme, të zëshme, e bëri për i krijesave që të udheqin në tokë me fjallën e Allahu Gjellëshanuhu, me diturit, me mund, me punë. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot: "Dituria është gjë e humbur e besimtarit. Ku do ta gjej, le ta marr atë." Dhe Allahu Gjellëshanuhu në surën Taha thot:
وقل ربي زدني علما. Dhe thuaj, o Zotim, ma shto dituri. Pra, robi duhet t'i lutet Allahu Gjeleshanuhu që t'ja shtoj dituri. Muslimanet që në kohën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ju qasën dituris dhe e luftuan pa diturin, ignorancën, gjahilitetin e thellë i cili dominante në gatishullin arabik, ishte një mjerim i mendësis njerëzore. Njerëzit ishin të padishëm, i varrosnin fëmijët e tyre për së gjalli. Duke thënë se nuk është mundësia që t'i furnizojnë me risk. Duke mos e ditur se Allahu është Ar-Razak, El-Gani, Allahu është furnizues i madh, është pasunik i madh, e furnizon krijesën e tij, e ushqen, ashtu si shpendi që niset në mëngjes i uritur dhe vjen në mbrëmje me barkun e mbushur plot. Sepse Allahu është furnizuesi që furnizon krijesat e tij, në momentin që do të krijohen dhe në momentin që do të vinë këtë dunja, që do të dalin këtë dunja, Allahu e ka caktuar riskun për krijesat e tij. Andaj o njerëz, mos keni frikë. Muslimanët e vërtet janë të dishëm. E lexojnë Kur'anin me kujdes. Mirë po, u mësojnë ato të tjerëve. Sepse për çdo shkrojnë, si që nga ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për çdo shkrojnë, fitojnë nga 10 sevape. Pra, shpërblimi është në start vetëm për një shkrojnë 10. Pra, numri i sevapeve është enumerik. Është i pandalshëm. Muslimanët kanë dhënë kontribut të madh në shkencë. Kanë dhënë kontribut të madh në shkencë në fushat nga më të ndryshme. Si në fizik, në kimi, në astronomi, mjekësi, botanik, zoologji, histori, sociologji, në të gjitha fushat. Tani, do të ndalëm dhe të përmendi disa emna që kanë dhënë kontribut në fusha të caktuara të ndryshme. Ibn Sina, si babai i mjekësisë, musliman, me veprën e tij të njohur El-Kanunu fi Tib. Ibn Khalduni, Ibn Batuta, gjeograf, diplomat i njohur, udhëpërshkrues. Farabiu, Al-Kindiu, Al-Hawarizmi, Al-Jabbari, Al-Gjebra, Geometria, kur përmenda këtë të fundit, dhe të thëtë dhe në kontribut të madhë në Al-Gjebër, në Geometri. Si thoni ju, o ju njerëz dhe ju vlezër musliman, të vetëdijsohemi dhe të ndërgjegjësohemi, si thoni ju, a do të kishin funksionuar sot automjetet e ndryshme të cilat i vozisim, apo do të kishte flyturuar aeroplani lartë, pa pas një konstrukt të motorit të ti, të dizajnuar dhe të konstruktuar në formën më të bukur, nga algebra, nga vizatimet algeberike, nga algebari, nga këj musliman i cili ka lexu Kur'anin, e ka studiu Kur'anin, sepse ka dallim pra studimi nga leximi. Pra ju kanë qos, kanë studiu shumë, kanë net me net të tëra pa gjumë, që na vjen dhe na kujtohet fjala automatikisht, na kujtohet fjala arabe që thot dituria nuk arrihet ndryshe vetëm se me net të gjata, dhe thot pa gjumë, duke net pa gjumë.
Ata ja kanë ditur vlerën Kur'anit, sepse në ku që po flasim, sahabët dhanë rëndësit ma dhe për hapjes së thesarit islam edhe jashtë gadishullit arabik. Do të thëtë, shkuan në Egjipt, shkuan në Damask, në Kufe, shkuan edhe në perandorinë Bizantine, edhe në të gjitha qytetrimet e atëhershme të ndryshme, u vendosën në Afrikë, e prej Afrike, muslimanët si Musa ibn Nuseiri, u zhvendosën dhe shkuan pikrisht në Kordovë, në Toledo, në Granada, në Andalusin e atëhershëm, e pej atëhershit, kur ranë muslimanët atje, kur harruan diturinë, u ngrit një perandori tjetër e madhe, si që ishte perandoria Osmane, ku edhe ajo kishte dietarët e saj të mdhej, si një ndërta për shembull Akshem Sudin, në kuën e Sultan Mehmet Fatiut, muslimanët e mbajten botën gjallë, me Kur'an, me sunet, e në rrjedhshmëri, në derivatet e këtyre, në rrjedhat e këtyre, i dhanë një revolucion të shkëlqyer shkencës, duke dhanë kontribut në të gjitha fushat e mundshme. Arabët si shpiksit e zeros, muslimanët si shpiksit, pra si që përmendëm edhe të algjebrës, të matematikës, të alkimis, kimistët e parë, alkimistët e parë, të cilët dhanë kontribut madhështor në, do më thonë, në hapat dhe ilaçet e ndryshme dhe barat e ndryshme në dobi të njerëzimit. Këta ishin muslimanët të cilët e lexuan Kur'anin me vëmendje, e studiuan atë dhe qëndruan mbi të, siç kanë qëndruar sahabët më përpara me një ajet kuranor, 90 studim të pandalshëm. Dhe me të vërtit, këta ishin muslimanet të cilët do thot dhanë kontribut të madhë në shkencë, sepse ishte islami që i edukoj, do thot këta musliman i edukoj me frymën e dituris. Muslimani dhe prante në konturet islame duke underlidhur me fjallin e Allahu Gjeleshanuhu dhe duke dhenë produkt profitabil për shoqërinë e mbarë njerëzore dhe qytetrimin dhe civilizimin, pra ka dhenë kontribut madhështor për qytetrimin dhe civilizimin njerëzor, pra në lidhje me diturinë. Islami e mësoj njeriun me edukat, me moral, disiplin në shkencë. Me të vërtit, dituria fitohet, do të thot, me disiplin. Sepse, me të vërtit, na kujtohet rasti kur nana e Imam Shafiut, rahimullah, Allahi e pas në mëshiru, na kujtohet kur shkoj me marrë dituri, nana e veti tha spari, djali jem, se pari ti duhet të bëhesh i moralshëm, ta mësosh moralin, edukatën, mirësjelljen. Ashtu siç thot Allahu xhaleshanuhu në Kur'an për pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam në surën Al-Qalam, wa innahu ala khuluqin adhim. Dhe me të vërtetë ti o pejgamber jeni një grad të lartë të moralit. Ke moral të madh. E kush ishte pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Krijesa më e dashur në Allahun tokë, që morën shembull të gjitha kohat e civilizimit botëror dhe qytetërimit botëror. I renditur si i pari nga autori Michael Hart, i renditur pra i klasifikuar si i pari në 100 kohat me mendikim në botë. Ishte pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ky krishter e rendit pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si njeriun e parë i cili bëri bum revolucion me diplomaci, me zgjuarësi, me urtësi
e cila i zbriti nga Allahu Gjellëshanehu në mesin e një shëqërije të devijuar, të shturur dhe të degeneruar, e cila kishte harruar të vërtetën duke adhuruar idhuj, duke adhuruar zotat e cilët nuk janë të aftë të ndihmojnë as vetët e tyre, por as ata të cilët ju lutën atyre. Erdhi në një shëqëri o gurzez, në një shëqëri të cilën e kishte mbuluar arsira dhe ishte ngritur poezia me të madhe, mirë po erdhi një poezi madhështore, brillante për kohën, që nuk ishte as poezi, po ishte diçka mbi poezit. Ajo ishte fjala Allahu Xhelaluhu, zbritur pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk flet nga vetja ti. Si shtëtë Allahu Xhelaluhu në një ajet kuranor, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk flet nga vetja ti, por flet nga ajo çka është inspiruar pe Allahu Xhelaluhu. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është inspiru nga Allahu Xhelaluhu. E dituria i është orë nga Allahu Xhelaluhu, sepse Allahu është i gjithdijshëm, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i është falendërues Allahu Xhelaluhu, i bjen sejdë, i lutet Allahu Xhelaluhu. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mendjemallësia është shkatrimi i njeriu. Dhe kush ka një kokër mendjemallësie, sa kokra e elbit, as erë në xhenetit s'ka më ani. Pra, ai ka qenë falendërues ndaj Allahu Xhelaluhu për diturinë që ja ka dhënë. Cili dietar, cili njeri që ka arritur grada të larta, ka marrë famë të madhe, falenderon Allahun Xhelaluhu për këtë gjëra, për këtë nimete që ja ka dhënë. Kush është falendërues? E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte i përgëzuar xhenet, ishte krijesa me Allahut, me dashur e Allahut, e fitoi xhenetin këtë botë, ishte shembull për të gjithë sahabët, edhe për të gjithë njerëzimin, edhe për krejt umetin ton. I lutej Allahu Xhelaluhu me gjese mbrëmje, sa që këmbët e ti i enteshin, i ajeshin, duke qëndruar në sejdë, duke qëndruar në sejdë, në këmbë, në ruku, duke qëndruar dhe duke i bërë dua Allahut, duke përmendur Allahun, sikurse të gjithë njerëzit e thjesht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flente në Hasra, kur perandori bizantin flente në Koltuqe dhe në Mendafsh. Erdhën sahabët e pyetën, ja Resulullah, si ka mundësi ti njeriu më i dashur në fytyrën e kësaj toke, ka ngrit Allahu, ka bë pejgamber, po flen hasër, lkura tu ka nxi, tu flen hasra. Tha, o ju njerëz, mu më është premtu diçka e madhe, diçka e përhershme, e jo gjërat e përkohshme. Mu më është premtu xheneti dhe duhet të sakrifikojmë. Me të vërtet dhe ne musliman, duhet të sakrifikojmë që të arrim diturin, sepse dituria nuk arrihet për një dit. Por dituria arrihet me studim, me hulumtim, me lexim të Kur'anit, me lexim të hadithit, me lexim të jetës së sahabeve, me lezim të jetës e tabiinve, tabi-tabiinve, me marë shembul për jetës e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shembulin me të mirë të cilin ne kemi. E atëherë, gjithë se si, do të arrim të dituria e pastër dhe logika e pastër, dhe do të arrim të paqja, mirësia, dashuria, mirëkuptimi, toleranca në mes palëve, duke e luftuar terrorin, moskuptimin, duke e luftuar mosmarrveshjet dhe konfliktet mes njerëzve. Sepse Kur'ani në mëson që mos të jemi, do thot, në konflikte me njëri tjetrin. Por, në thot Allahu Xhelaluhu në Kur'an, Allahu nuk i don ata të cilët bojnë fesatën tu, bojnë shkatrimin tu. Por Allahu i don ata të cilët janë të zotët e mendjes, i don ata të cilët thonë, o Zotim, ma shto diturin, si që përmendëm surën Taha. Pra i lutën Zotit, Zotim shto ma diturin, që të jap të mira për këtë njerëzim. Ti ndihmoj këti njerëzimi si që ndihmuan dietarët islam
edhe siç po i ndihmon dietarët islam deri në ditët e sotme që po e mbajnë gjallë këtë njerëzim me fjalën Allahu xhallashanuhu. Me të vërtet Allahu na bëf durimtar në dituri që të punojmë pa ndalim në rrugën e Allahu xhallashanuhu. Atëherë suksesi do të jetë i pashmangshëm për muslimanët. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ni Allahu wa iyyakum min adh-dhikri al-hakim wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur.